Aeroporti i Vlorës do të nisë të ndërtohet pranverën e vitit 2020, teksa shpjegoi vështirësitë e negociatave me konsorciumin turk, me të cilin nuk u arriti të gjendej një marrëveshje për mbulimin e shpenzimeve. Kryeministri Rama tha se qeveria ka gati projektin, për realizimin e të cilit ka dy opsione. Tani që kemi projektin, kemi edhe opsionin e përfshirjes qysh në fillim të një kompanie serioze ndërkombëtare për ta ndërtuar dhe pastaj për ta operuar, por kemi edhe opsionin për ta filluar vetë ndërtimin. Të kaluar në një garë ndërkombëtare për operimin, pasi shtetet nuk operojnë aeroporte. Aeroportet i operojnë kompanitë specializuara. Sidoqoftë, ky është një vendim që do ta marrim së shpejti, duke parë paraprakisht se sa shprej interesi real do të kemi. Me një pistë prej 3.2 kilometrash, aeroporti i Vlorës nuk do të jetë vetëm më i madh se aeroporti i Tiranës, por do të shërbejë si një aeroport ndërkombëtar për pasagjerë, mallra dhe riparim avionësh. Të treja këto e bëjnë aeroportin Vlorës një aeroport ndërkombëtar të kompletuar dhe mbi të gjitha e bëjnë një qendër ekonomike. Nëse 1000 vende pune i kërkon direkt drejt për drejt aeroporti, atëherë vlerësohet që rritja e punësimit është deri në 27 fish. Për kreun e qeverisë, ndërtimi i këtij aeroporti do të sjellë edhe një ulje të mëtejshme të çmimit të biletave.